Në dhjetor të vitit 2011, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara shpalli 21 marsin si ditën botërore të sindromës Down. Kjo asamble vendosi që nga viti 2012 të organizoi ditën botërore të sindromës Down në 21 mars të çdo viti, me qëllim për të rritur sa më shumë ndërgjegjësimin publik. Ju njohim me Noemin, vajzën që këndon dhe pëlqen të jetë mjeke. Sot, ajo na rrëfen rreth pasioneve të saj dhe çfarë dëshiron t'i sjell e ardhmja. Noemi, përshëndetje, është kënaqësi për ne të kemi pjesë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri për ditën e sotme. Mirëmëngjes edhe ti. Noemi, çfarë dëshiron ti të bësh në të ardhmen? Është kënga profesioni yt apo do të zgjedhësh diçka tjetër? Në fakt, kam qejf të bëhem mjeke, kirurge, kam qejf të ndihmoj gjithë njerëzit. Du t'i jap atë dashurin, atë dhëmshurin të gjithve, jo vetëm për vete, familjarët, gjithë njerëzit që nuk e njoh dhe gjithë botën. Noemi ka lindur në Itali me një nën shqiptare dhe baba italian. Pavarësisht frikrave që sjell koha, Noemi sot ka arritur të ketë sukses dhe të realizojë një nga dëshirat e saj më të mëdha, të këndoj. Unë e bëj gjithmonë sepse muzika, nuk di si të shpjegoj, po muzika më ngafon zemrën. Muzika mi e pozitivitet, muzika të vetëm është plot muzika, vetëm është plot. Dhe prandaj kam qef, sa më shumë të këndoj, sa më shumë të kërcej, aq më shumë kënaqem. Nëna e Noemit na tregon për momentin e parë që e kuptoi dhe mungesën e informacionit rreth kësaj sindrome, pasigurinë dhe mënyrën se si do ta menaxhonte këtë gjë. Mu bë me dije për problemin e Noemit që të nesërmen nga mjeku që bëri ndërhyrjen. Unë ndihesha keq, sepse Noemi erdhi në jetë 5 muaj pas vdekjes së babait të saj, e ndërsa unë vuaja mungesën e tij, në ardhje në jetë vajzës son, mora lajmin që më rasi bombë. Kam menduar për këngën e mamit. Ajo thot për mamin që e dua ka shumë, që është ëngjëlli ime, unë jam ëngjëlli i saj, dhe mami për mua është jetë, dritë e syve të mi. Edhe këtë këngë e kam dedikuar dritë e syve të mi, mami time, dhe dua shumë mama. Një këngë tjetër kam bërë për Shqipërinë, që është vendi që jam rritur dhe jam lindur. Edhe pse jam në Itali, me origjinë jam nga Italia, por mamën e kam nga Shqipëria, është shqiptare, edhe është rritur këtu. Ke bërë disa këngë dhe ato kanë një mesazh në vete, apo jo? Këngën e Arjes, e kam për Arjen, sepse Arja është në Angli dhe më mungon shumë, dhe zërja saj më mungon në të gjithë shpinë. Jo vetëm për mua, pa edhe për mamin, sepse është nën, edhe për gjyqërit e mi, edhe për tezën dhe për të gjithë. Kur ti ke nxjerr këngët, Noemi, cili ka qenë mendimi i miqve tu, çfarë kanë thënë? Më ka thënë që bravo Noemi, vazhdo kështu të ke nisë, se po ecën shumë në karrierën tënde. Në çdo moment që flet me të përfshihesh, buzëqeshja nuk mungon dhe dashuria për jetën të shtohet gjithmonë më shumë. Cili është këngëtarja ose këngëtari ju ti preferuar, qoftë shqiptar apo edhe i huaj? Gena dhe Mariza Ikonomi. Përse të pëlqejnë? Çfarë ke parë tek ata që do ndoshta edhe ta kesh dhe ta bësh dhe ti? Më pëlqejnë sepse Gena këndon aq bukur si mbas ritmit. E ka bërë, nuk di çfarë them, e kam shumë qejf Genën. Një nga këngët e tua ka edhe një mesazh shumë të bukur për përdorimin e telefonit apo jo? Sigurisht. Çfarë mendimi ka Noemi për përdorimin e telefonit? Më shumë se ç'duhet. Nuk duhet ta mbajmë telefonin në duar sepse është turp, jo vetëm sot, por përgjithmonë. Nuk mbahet telefoni nëpër duar se ku jemi bashk, ku rrimi gjithë njerëzit, me gjithë familjarët, nuk duhet mbajmë telefon nëpër duar sepse është ofendim. E para dhe e dyta, duhet Ku jemi me njëri tjetrin, du të flasim, sa më shumë du të shikojmë tjetrin në sy ku flet, jo në telefon, sepse është ofendim, dhe këtë kritik, jo vetëm unë e kam, e ka e gjithë bota. Për Noemin, dashuria është thelbi çdo gjëje. Ajo nuk nguron në asnjë moment ta shpreh atë dhe të jetë falënderuese për çdo person që ka afër.
përveç se të këndosh, çfarë dëshiron të bësh tjetër në kohën tënde të lirë? Më pëlqen të bëhem mjeke, kirurge. Kam qef të jap dashurinë edhe dhëmshurinë të gjithëve, jo vetëm familjarëve të mi, po të gjithë botën, edhe pse nuk i njoh. Për gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente, Noemi, cili është mesazhi yt? Çfarë do doje t'ju thoje? Unë them që qëndroni pozitiv. Paqim, harmoni dhe gëzim dhe muzikë dhe mos harroni, do të jeni pozitiv të gjithë miqtë e mi, të gjithë familjarët e mi, as më tepër dyshërit, pozitiv.